Ministri i jashtë të Rusë, Sergej Lavrov, nisi bisedimet me zyrtarët e gjiptian, dërsa vendi i ti kërkon të thyje izolimin diplomatik dhe sankcionet e përëndimit, pas pushtimit të Ukrajinës. Lavrov më bëriti të shtunën në Kajro, në hapin e partë të turit të ti Afrikan, që gjithashtu përfshin dalesa në Etiopi, Uganda dhe Republikën Demokratike të Kongos. Lavrov fillimisht u takua me presidentin e gjiptian, Abde Fatah El Sisi, në palatin presidencial dhe më pas me homologun e ti, Same Shukri kemi konfirmuar angazhimin e eksportues rusë të grurit që të përmbushin detyrimet. Presidenti Vladimir Putin gjithashtu e theksoj këtë në një biset telefonike me presidentin egyptian. Saj përket prodhimit të ushqimit, kolegët tanë përëndimor, që e kanë marë shumë seriosisht situatën, duhet të heqin pengesat që kanë kryuar vetë. Lavrov fajsoj Ukrajinën për ndërprerje në bisedimeve për pachen. Ukraina si të po inkurajohen vazhdimisht për këtë pik nga mbiqyrësit e tyre përëndimor në Londër, Washington dhe shumë kërë qytetet të bashkimit Europian dhe Natos. Lufta e Rusis në Ukrajin ka shkaktuar ndikimet të mëdha në ekonomit botërore, duke quar qëmimet e naftës dhe gazit në nivele të pa precedent. Ukrajina është një nga eksportuesit më të mëdhejnë të grurit, misrit dhe vaj të lullet djelit, por pushtimi dhe blokada e porteve i kandaluar furnizimet. Lavrov do të bisedoj gjithashtu edhe me sekretarin e përgjithshëm të Ligës Arabe, Ahmed Abul Gait, dhe do t'i drejtojt organizatës Panarabe.